Erë si për arrest me burg, zotri. Bërë mirë që citove 2016, 2017, por ndryshimi i kodit procedurës penale konform kushtetutës është. Dhe gjykata kushtetuese ka marrë një vendim, zotri, që nuk e quajnë të paligjshëm. Po e bëjmë shumë, po e bëjmë shumë teknik. Masën për dalim, dalim nga teknikalitetet. Avokati po e fut në hullinë e teknikalitetet. Po, zotri, avokat, po e përfundojmë pak se do të futem në politik. Po. President, kemi një rast kur prokuroria krimeve të rënda në atë kohë, me të njëjtin kod procedure, me të njëjtën kushtetutë, është drejtuar kuvendit të Republikës së Shqipërisë për mandatin e zotit Sami Tahiri dhe ku i kanë hequr pasaportë. Ti duhet të bësh nga procedura, nuk ka kupton njerëj. E fundit, me fundit. Po të bëj një pyetje, zot. Sa po futemi në procedura, edhe shkrihemi në kohë. Zotri, po i bëj një pyetje publike. Detyrimi për paraqitje i zotit Berisha është ligjor, i rregullt apo jo? Jo. Nuk është. Ligjor dhe nuk është i rregullt, sepse ne në 72 detyrimi për paraqitje a është i rregullt, zotri, se gjykata kushtetuese interpretimin e kushtetutës ka bërë në vendimin që ka të shënuar precedent. Detyrimi për paraqitje tani as me kushtetutë, as me kod penal, as me në rregullorin e parlamentit nuk është ndaluar. Pra gjykata kushtetuese ka shënuar një vendim me precedent. Që për detyrim për paraqitje kërkoni edhe deputetin, edhe ministrin, edhe këtë do për detyrim për paraqitje. Ta lëm avokatin ta përfundoj, po. Larfi, të lutja, se unë jam në Skype dhe nuk bëjdo të debat, të lutja. Atere, qëpa ndonë? Ne një 73, i kushtetutës sot, për masat e sigurimi dhe për shdo lojt maset tjetër që është strënguse. E ka të sancionuar, nuk ka në fare atë lojt aludimi. Tani, nëse spaku, nëse, qëko, ne jatim shumë rëndësi spakut, kërë është problemi jo një matë, ne do t'jatim rëndësi gjukatave të gjitha nivele, jo vetëm jo spakut. Spaku është një organ akuzator, ashtu si mund t'jetë avokat, një institucion mbrojtës. Tani, problemi është kërë, nëse gjukata kushtetuese ka thënë që masa e kërkesa për pezullimin e pasaportës, që a i mos të lëvizë i lirja shtetit, është i masë, nuk është në proporcion me masën e sigurim me kushtetutën. Vetëm se ata e kanë shumë evazime faktin, se do të thoshin, është anti kushtetuse. Ata e kanë gjukuar si shkatë e parë. Do me thënë, gjukatë kushtetuse ka gjukuar si gjukatë temelin dhe nuk ka gjukuar, është kushtetuse, është anti kushtetuse. Tani, gjukatë e Strasburgut, që ka për një veprim të tilë dhe ka pranuar një ankesë, ju kam qenë promotori asaj ankesë sa për djeni në gjukatën e Strasburgut, kam qenë promotor se se kam thënë që duhet gjukata e Strasburgut me gjykim të përshpejtuar për shkak të subjektit që mbarë që është Berisha. Në përshë gjatëm shumë procedurë, jo do të kalujnë politikishtë. Jo më teknikalisht. Jo duhet një komend. Edhe dy gjatë. Asë kanë se mërë shumë fja.